O, bashkim. Kur i dole lovi burgit? Qo vërë në ajim jenë. Si të si, ajim jenë? Ku, po vjen mirë s'pas na po mati, bre? Qa i ka përna, bre? Mirë, mirë, ti, qa t'hullet, qa t'qiti kësaj t'ali? Vëllohi, atin kush e kam vynë? Kush? Martini. Qëllit Martini, bre? Martini, Mijabib, ata t'i vlasninja që, na i Martini që jetën zritë. Qa ki pun me ta, qka t'qiti për ta? S'ko nevoj me ditë haver janë qa kam qa s'kam. Regu, veç vejt. Nëse mën është me m'kallzu ku është, mi e kështë e bua. Dinë që më s'ta s'gotin këtë mabet palidhje. A kine farmabete me ta veç kështu, për të ki qef me ta ku? A mën është me m'kallzu ku është, vlo? Mën, mën, qa është të njërë, ja? Velez, ja, velez. Ja, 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 si piksi, falme. Veç kallzëm ku është, e kom një farë punë, se i veta një 3-4 vjetë është atje. Po qa ki punë me ta, qysha te ka? Që tri herje kam vetë më rëburë. Po thashe dhe në mësë më mëj me dimuna i se në bërshme. Po që nevoj me më mëj, kry punë dhe vetën e. Veç kallzëm ku e ka shpinë doj. Shpinë e ka ka e orë të pushë, e ke vetë kënë. Po, e kom vetë një 2 vjetë është atje. E, ka e orë të pushë. Në numër 22 e ka një farë kullë me kështu dhe dyrë drunit, jënë sytë mija qështu. Qa të e ka, shpina është, po Martini së këtu, për që ata pëtë vetit që ka pëtë vynë, se është në Zvicër. Ti, mësë për me shvegash, ullo. Jo, në marvesh që për jemi të fullë, ullo. Unë e për të thëmë që atë të që, biba është të, e, që i kaqë, do me thonë që dhe një shpje drunit, atë, sa numër ke? 22 e ki numërin, shkon e lypë, Qushi e kështu me shnijet, mirë, mashallah të kje. Po qush ka ljove atje avë, a mërzit e heqa. A i ka pak, ka pak. Sa nejt e a. Shumë bre po veqe, shumë bre vlo po veqe ti. Po të veti si haram dhe vlo së për ti. Dhe jam fa jara unë i këti me mu ka lajnë. Qush me të veti vlo më mirë. E, s'me rëllaj dhe. Hani, hajt ka ljo mirë pro. Allah, Allah, dhe me veti u bozara. Qfar njeri. Që marrë 22. Mora më thonë 22. Shumë harë i zë. Hy, që ka ka lukë ta krytë e më. Po më 22 më thonë, ha? Hajde. Rap, sa rap, sa rap, skruj këna zeta. Sa kisha thonë më shëk që i nëtës më në ti. Se jap hutën ty be për pa dik, a sa të jeta kur hëtën. Hajde, hajde! Kusha oma kjo gjitha pisket këto? Kanë fajt minja përsa zëtin, tonë ditën milion knoqin. Evo, vish mu ka pak, që po mirën menë se, si tuk bem qeka t'i shkap se. Kjo këno. Opa! O, shpo mje flaude këno, më shkën kam për pi. O knoqa, o. O, bu më mre? Që e vëllabat, haj që t'i ju një dy tre erbe se po më nëllët. Nëllë. E vëlla mirë bëne që e nëllë batë se. Nëllë. Në të nësë më mërë. Ta. Të nga tjetë. Të nga tjetë. E i mirë që shi? Mirë ka dozitë. Apo lëllës? Ja ka pa. Apo mërzitës? Ska për që më mërzitë. Qësh për pak arcen? Mirë, mirë. Hajde batë, hajde bujrëm. Hajde. Hajde. Hajde batë, hajde. Shpët një po s'ko gojle. Musafirë Ej, si më unë e flejtë, për e si pënakë. Ti kninë, unë e kninë. Hajde bas të marë në gjithë, a? A njënë. Êshtë për dëna? Thash ma bu të bu. A një bas që është dush. Unë njëmë vitali, unë është në qënë. Se kam gojnë. Mara babat. Aja që shie. Nëmë ka dorë zhëtë. Aja një shënër? Mirë, mirë. Aja një tonë? Mirë, nga. Me përpe me në unë. A, mirë, mirë, ja, mirë, nga Habat. Mijabib. Ha, t'ka i ka u të buzja. Mësë më bë shumë pytje. Se bat? Mësë më bë shumë pytje, o miq. O kërë, ju bat. Unë jam bashkin burgu. A? Bashkin burgu, jo miq. Mijabib. Bashkin burgi? Po. E... A tre, o bat. E këm po një qik, qikën e Martinit. Me një shisha barat jenë Prishtin. Shisha.
pike bor. O bat. Nuk fshin valloj bore, aja po t'kallë të, aja nuk fshin shpi mrana, e kanë morë që stoqk, e paguj me muj valloj, me rrug, me jore, ja pa i vlave jam, as gruja ti se mo qika, hitë se hitë, fshin mrana, po dherë me ta fshia bore. E, miq, me një kofe, kofe, jo, bore fshin që po thuti. E, dhe, ja ku me morë që ato për grun, ja vetit bashkim burgu s'ko mi dhonë. S'ka pagu si vetë hitë valla. Një hektare dhe tari ka fshi i si një trët, thosja ka lëshua, tha grëm, pasha zëtin shtirë, se një herë mojt i lakë të bërë, shi i roke shumë, zare prishi, ato forën, tani tash kër janë isi, ketë dhëmë të mitikëm, dhe? Ketë një ka një të nxjerë. Pse? Qysh pse? Qoj! Ani ba të ani, ta, hajgore ka, ta me mu e gjete me bo hajgore? Jo bas, po mënuna me qicu pak. Qysh me, a mure me qa pash dhe shtasht? Te dikun po, te dikun. Qe qka te dikun po, te dikun, qa e natu, ha, ha, t'kallë zonë qa më, qa, qka më fea dhe shtasht, qa pash? Pa, subhona, la na bërtaj më më gjeti leosh, ja ku okun më paj bërst. Okun? Bac, ndo më bac. Njerës jena shuqyr. Po. A gjen, mujna më morë vesh me lap. A po më kallë zonë edhe një herë bërë që këtu ka ke i ri. Ku shi, që shi, pse i, pse ke orë, ka ke orë, ku shtë pruni, me shka mirësh. A gjen, një farë, i rezumije, një farë që shi thojnë, një farë, a kësi, që sinë? Sa duf. Hajde, të najtë jena, a po do kofë bërë? Jo, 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 jes jam përkërë. Qëta shku i thonë ngru, të tash? Po, ishme, falim njerë mi gjabim, zëtë të dhosh bereqet. Bereqet pa që bërë, falim njerë shumë, hajde, hajde. Jo mordë, unë jem bashkim burgu. E mura vesh? E, i Vranjesit jem. A? I Vranjesit, Prishtinës. Po, ba që di vëllë atë mahol, bëllë mi, hajde. E, mi se përdoj, ku se din atë mahol? Allah veç a i shirran. Edhe ata që janë tukë që a thëjtë të di. Mi gjabim mës masil se harraj fërë të ne. Shumë tuk a kejnë zirë. Hajde, fërë. Mi gjabim. Ha, batë. Prekozën. Qikën e Martinit. Ape nje? Ja. Së pas në një kërë. Qype qikën e vlosën ja? A, prekozën. E. Qikën e Martinit. E. A, pu, bu. Pu, bas ma bën halal, po. Valoj me më këta të rritë, si po shkoj njështë po në rrëjnë, zaharu, jaqip, për rritësar, po vje vjetë për vjetë po në rrëshënë. E ta një qëta, se asin, amo, ka një herës asin. Nga? Ha, bat. Mi gjabib. Po, bat, po. Po t'kallëzua dhe ma herët. Aha. E këm po me një shish a barë. Një shish? Kafe, kafe, Prishtinë. U e jëmë dashurun të. U, vesh një zëtë e din. Haj me det, haj. U, ja këm bu vetit obligim, kështu. Ja me morë, ja vetit bashkim burgu, s'ko mi thonë. Kështu që, në kom ju morë. Allah i. Në kom ju morë, hiqë më s'kisha, more hiqë që qashu në dzeva. As nuk prejtë qa taksi, as kjerë, as eqë. Në kom vete, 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 atje, atje, atje. Qështu që e irla, te ki ma bu rigjen kësoj pune. E bre bacë. Se niva që esh pa martu, Martinje kish pa martu, edhe po kështu kemë dhëmë dikë, shtu që mi gjabib. Ha, bërë. Soj pune, mi a lidhë kërë këtë qysh, edhe me kërë gjatë qysh, se qëtë që e kam rritë të natën. Haj, me dhëtë, haj. U bacë, në ngu vakete që i të rënën të bëllë mirë. Qërë bacë, mas pori, për më pilqen, që s'ke orë me kërkom për orë vetë, si bura që ke bo. Jo, drejtë të Makezona burën, halal të këfë. Pak kanë mjetë kësi gjemë të rrisë, si kërte. Për ta këmë lakmi. Po më duke është si kuronë në vakë të amin. Nga më bocëtë. Ti thoe, jëmë dashënu, vishë se ke po prikozën të piju i me shishë. Qa është? Ani be bacani të rritë, qështu jeni po... Nga më, me se merë shumë nga të zemët këtë farpune se... Ka që i ka bëllë, o bacë. Vëllohim, ka bëllë. U bacë. U migjë. Më se mërë me jërësh? O, me jërësh, pa jërësh, o ne po të thëmë. Ha, bacë? Ja, ko... Mërë të thashtë që dyherë o mi gjabib. Mu ka ngullin kry, i ka këmë bu obligim vetës, ja me morë, ja s'ka, heqbre, si thëmë vetit bashkim burgu. O, bacë,
Ani, ngam, se po du ka pak, adi me qitë nu dhe jena bërta me sene, po du me të prej qësha mas mirë, te qësha, adi se nesë mu ne mu bo meqe. Po, me lene zotit, kina mu bu? Po, ishallah. Ngam, qëre bërë? Po, po, qëshjo. Po, po, qëshjo, veç ishallah im shnësh. Po, po, po. Skena qëra gojë. Edhe shnësh edhe smut kina mu bu meqe. Ha? Po, po, fol. Pas, në mas pari, do të me dit be pas për ty. Me shka mirë është, shka punën, e mora vesh që i bashkim burgi. Adin, me shka mirë është, a ki baba, a ki nonë, do të me dole me vetë tash për ty e familjen tonë. Jo, e s'ki nevoj me vetë kënë iqë, unë e për që ta e morë vetë, qka të kishë, qka të dush vishë, unë um për vetë, unë e të kalëzë. Ama ty dikush të ka prunë këtë dë njësë. Po, po, po tash të kalëzë edhe për nonë e baba e ki të kalëzë. Ha, dhe batë. Nonën e kom gjujtë pitë 54 mijë gjabib, e kom mytë. Ashtë një farë mu qoha në rëvës një ditë sa pa edhe zdi që ka pëshrisën po pitë 54 farë bobën e myta zagarin zagarin që e këm dorë mas shumë ty mi gjabim Allah hile ta vëroj ti ha ma ka vëro ku bac, nga më bac hajde për nonën a gjëna pet thët njëri Aja gru me fshis, ko ke gut pak se o kondosht mu, edhe me shku mja ek për shtekjerit, në shta ish nol, po. A babes mirja për s'ke bo. A mytet për zagari, e, unë e di shka o Maroki. E. A mytet për zagari për s'për pik qifit. E, për shë, për ma dishe. Je ta di se vetë e Marak në zagari. Bravo. Që ku e kom bat, pa zagari s'ko me t'lon. Pa kur që mos dash piktuj, dytë jap, femën e moshkull. Pas ofsa, më ka pjell nohër. Ta kryna njëre. 5 dit i kanë, halo si që kanë qenë. Ta kryna njëre punën e prekozës tani për zagorë fulëm. Po, be pak. Mi gjabim se sëni kujtojet atë zagorë heqë. Haj me detaj. Eu, eu po bëhet për gjollë halal pas kalon. Velloj, pak kokës i mashki. Për t'kaldzej. Më së mërzit batë se qërë... Nejse, nejse. Nuk i as i pori, as i mromi. E, në qëre batë? Ha, batë, që pëtën? A, kina i cigore, mi gjabim. A, gëzora? Po, be batë, që? Që, batë, që? Da rrëva, mi blinë. Ha, batë, që kallë? Po, po. I, batë, jo, veç asë? Po, po. Të rrët një asë, ku i bosh? Ani be merë. Që be unë i pi bëzhur edhe partner, po s'gjikë kam pas kam e qëtu. E moj një pa qitë kur djenë dikush. Ani, leqë aty se... Jo, ketë, ketë janë tuar. Faliminer, të rritë njëra. Nuk kam mranë asë të kësha prunga. Ja, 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 s'ko nevoj, mirë, mi gjabib, mirë. Pa hanë. Mirë, Martini, ku e Martini e kam vynë, Martini e kam vynë, mi gjabib. Ku bakës me... Au, si kletë më kështi. Martini onë deti, ka shku me grua dhe me qatë prikozën. Po? Një dy avë rrinë, sa ta tja ështët kur vinë, kanë qef me shku në deti mës me zhalitë, nuk janë sikur na, unë e shkej, E bëj njët për 5 dit, 2 dit kur të bëjnë këthena, se ha, e sjetë kur gjumë. E ata i kanë ranët e një dy omë ka thonë nuk këthena, bacë. Po anë në ngëmë, bacë. Unë e pas na ku me vetë për ty. U asë ki ku vetë. Je, po, po. Po, jo, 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 jo. Së një e këtë me të kalëzë, u e mi gjabim. Jo, më në këtë me të kalëzë, për që ata jelë. Jo, një me dhëmë në gjami, këmë qëllu, fjollë të mëroma i qestë porat, bacë. Qka të dujë Nevoj me vetë kërko. Ja, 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 ja. Ty për të shë, ty për të vetë. Që kjo jëmë, që ka të rrët, dhej në atë pikë. Po, ja për shirë. Shka ki të krymë për shkëllës? 4 veqorën. Bol, valohë. Bol, pasha zëtë. Sot dush. Ta bilin e pas ke mësu. Ja, valohë në gjenë gjystë. A një bolu për shabë dhe? Po, më rrëqë. A, në ty për 4 veqorën e miqë. Valohë, po, të ka pështemo që të ashtë. Ty be mi. Ushtrinë, a ki të krymë? Edhe u pa ta dollë Shqipni, në atë ku, për s'pa ta mujtë ani me hiset me ta qupë. A ke zonë e banesën e këse, a ke shkru e zonë banesën? Jo, s'kom zonë, s'kom shkru. Ne lokale, ne? Ja, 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 u pa ta më dollë jashtë, na mi gjabibë, si na konë në këtën dhe zonëve. Jashtë na posë këmë në mashën banka e hajnija e plashka e miqë. Se me vjedhë shtetin të në të konë shtetet huja sa dushë. A du me thonë ti edhe kësi tu ka ke, edhe hajnë, apu? Hajnë, Allah betë. Dej në atë pikë, që për me në të mishë. U bacë, në ngëshka po të thamë. Në arina i kështë se morë. Se? Me punu, kështë që ka po hojnë. Këpu të shë bacë, një vloj jemi, që 30 vjenë Zvicër, për një shpi, ka bo pore. Ti me siguri, ki pasuni, sa të dushë. Sa të dushë, vishë që le guje në mishë. Që shë për të kalëzëj? Falë. O, ne jëmë konë pak në Maribër, pak në Split. Se herë dëjshë që s'monej ka të në kazirë,
Jera sa ne bosanas, po të shkum një pak. Jera sa ne bosanas, ja ne malazez, ja sa kum pasrej një herë një malazez. E më shtrena shpine e trendve. Pja ty hit, dojla me një shëk në qytet, ta thym një bon, ka qërë për dinar të Jugoslavijës. E po du me thonë, jero në dështonin. Ma ti me që si një riskum ne. Eee, qëra, për shemër e mish. Ti? Si ma pas një zemra që po dik aty ku dëhet. Ti tu ka ke për qikën e ma ti. Eee, që ashtu mish. Që si i vynë edhe atina. Që ashtu mish. Ka përësit mu më ka thonë, qërë dhosh ka për thamë. Po. Mi a gjithë një vend që kësë tem, një gjallë një burë që është një një, hajnë, dë, dalëvërgji, te, belegji, që është vishë në përburgjë që rrimë, që e ka mytë në nënë e vetë. Bile, i thiki që ka gjujtë në bunorë, po ti se pas ke gjujtë në bunorë. Jo, pi 54 këmë shqipë. A, një edhe ma mirë, kur ka ra, po është krypë e kipë, po. He, haj, bedet, haj, në më lesë kretë, rritë e vladin, kënë gjushtim. Jo, bëbukës, ngëm. E, edhe më thikë aj, babën e vetë që e ka ngrejë Zhak Merakovic, po ti babën e pas ke furë, e pas ke vërë. Po, miq, mos ma zgatë, ej, mos ma zgatë, po, miq, mos ma zgatë. E kryu. Mos ma zgatë se, forbeja ka ma zgatë Martini ma thirë mejherë, mejherë, 2-10 për mujën, hej, 2-10, ja sët, ja hish, ja sët, sët, vish sët, ja s'ko hish, po veç sët. Po të kështë të kalëzun që që si... Po s'ki që më kalëzun, Martinin shko të therma thuj 2 ditë, le ta me aeroplana, helikoptera, sot le dje këtu, ose ty po të qojnë mëset miqë. Qëre bacë, ja unë mëset me shku për ty po, se po të kalëzun drejtë, me ta këthy këtë fanere që ma kebo, mu që më keneru në abortemi, së ta këthej kur. Bravo miqë. Po kështë të kalëzun, qëfar dhonë reja i ko qef, bacë qështu qështë tim ke orë, me të pas lyp, me kom koli, që në të kësha gjitë. O, bu bëllë mu. A u bë bëllë? Bu, bu bërë. Bëllë. Qu, thërma Martinës është, tëtë? Qu, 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 shpejt, tëtë? Bu, bë që? Që, bë, së të është më nëherë? Hadë më smi. Aj, mirë, jo në mirë. Ko, no? Po, është një zeshkaj të bu. Hajtë, hajtë. Ti në qef, unë jëmë në siklet në bërë. Shmë këshku je vesh, në dimija e lek. 30 metra dimija në këtë gjek, temperatura ja 40. Ti edhe me dimija 62 të qetë. Qysh bë për qef, u e minë. Po kur ke beftëft, kur ke lakështim, kur ke mëz vetë, shku i shumë deshe. O, haja! A thiri ku shko? Po, qepa! Dishë me si flokon të dojnë, që me qera pjeshta ke vesha? Ka, ka. Ua, mish! Ua, irda, irda! Po ma zefrimin me asë tik temin, be nuk. Kja që të kështë pështetë, për të vaj me dërë, aj. O, bacë, bacë, a u lullë, a për shuve iqë. Që bacë, që tja së tik ta për unë e pështetur? Ha, që ashtë të ma butikë. Pështetë, pështetë. Ua, le, bre, miqë, ja, fule me Martinin. Ha? Kësha pas harru ketë. Ha? Gruja më thanë, nuk, më të thash be unë më duket, o ma ke hu buzullën ketë. Shkova, asë, o batë, Martinin nuk konë këtu, o batë. Vallohi nuk konë këtu. Ua, miqë, anë e ty. Kur të këthejhet? Ja, ja, s'ko këthejhet, s'ko, ty i promësit. Una? Ti pëpëllën ma kry. Ashtu kështë edhe ti në përburgje, o gëkon. Am për shku jetë, jetë nuk i së kom burgën. Edhe ti e pas keni t'kallu me si temën. Aha. Kështu që t'i punë me ma kry i gjithë qysh miqë. Kisme të bashkë. Gjithë qysh. Kisme të bashkë, që qimsh në shra. Ashtu ta po fësha hojrin. Bashkë ti më së mërzit hish për këtë punë. Jo hish, po, qashtu. Lema mund. Unë a nëzirëna, as nëzirëna, a konfitim, as konfitim. Ty ne ma interesujesh. Kërësurja, po du me thonë, më staninë. Po. One këtë punë këmë të kryja, ma... A bë një problem, be bacë. Për problemi, be? Je, i vatë, sërra. Minik. Minimizu, qëshi... I vetë një kësure. Fol, më së zgonë, ha. Para dy avë, bacë. Jo, shumë. Ja, dy avë, jo, një avë, qëto dhe ditë. Po? E kena na një... Këto një farizet veshi.
Po. Em karona bor çështu si ti edhe ai për mashallah. Tu jose une a? Ja, ja. Ju buç fort. Ju bat, ju. Shka tu ka ke ti. Ju be bat. Ai tu jashtu thamra së më ta frut. Po përdu me thonë gjalliri edhe ai qështu qef kishke. Em karona bor me një dojt vetin. Bila i doj e vet për në tërë shkur të i këtu. Nuk më pilqej fort për tha ju mor. Pe referit. Kështu që nai se ti s'intereson. Lui, që referan. Po du me thonë, e kom punën me të, unë jëmë burë që ku ta fjollën, nuk e këthaj të matë, nuk e lpi ku ta pështy. Atina i kom thonë, ta këshirë mi shka po botë, jëmë nër fjollë, basë jëmë hi edhe unë që është të mësit, o, e si më stje patina. O, jëje, s'ko mi si më stje patina. Vishty. Vish mu mi gjabib. Aj një fesh, unë e tre fesh. Aj tre, unë e gjosht. Mish. Më loja i ka dhonë, mësit mi. Kalon pësit një një? Po, a një 7.000 erë mi kalon, a 8.000 se shti, po. 20.000 miq. A? 20.000. Vesh pak, hape duhe miq, qëre. Ja, po, rësohën të bonë rëshëkundla, po. Vesh me lirë, qëre. A... Sojën vjetë pi bonë ke miq. Sa kështë të thonë, se e di, se për para unë këmë thuj bonë ka shumë. Qëre. Bonë kaloj edhe. Ko, pardoqë. Qështë? 20.000 miqë edhe mi ali e kësoj punë e krytë, atina i dhu s'ka kur gjesh pja soj punë e. A po bu? A i dhu atina s'o m'interesë, ti dhe qa bënë. Po bu, që thëmë, e kish pas gjithë qika vetë. Ti dhe qa bënë miqë. E di june. Që ashtë, 20.000 miqën qëre. A? Ta jepi june që ta ashtë, e? Vesh pak. Pa mi këtë bështë, sa i kishë, nështë, a e din a jo? Ka dalmish. Hajtë po pësa i kime njërësa? Dë, mërë e mi, sa njërësa shkën atë. Po, be, po shpejt atë shkën, e di që shkën ke punë. Shpejt e shpejt, hajtë. Shpejt e shpejt, që shtë mish? Ja, ca bip! Baloj bështë, nga shë për të thëmë, për pore se bëj, këtë farë punë. Për të modhin nga zepë se bëj për pore, po, ku ke gjoli mirë, ku ke i familjes mirë. Koke i shpijës mirë, pas ke posë bobën damaqen, edhe nonën zuja që ka fshime fshis rrimës. Nej, se pak boba kish gabu, s'ta kish mytë zagorin, po njerëz jena gabimtor, i mi shqipjohtit. Me siguri edhe dojt i kiti, adin sej, ta mon qështë dojt. Po, s'pom shku e tëq. Na, në qika popet. Ja, do. Ma, dy ove ki, na, qëre, ngu popet, zban me opriq. Ja. Qëre, tash, 200 euro, po këta gëzohen, për njeve se në ku zhonë, për në një ditë gjithë ditën e gotë, mirë botë. 200 mele pak për to, jena mësuna me jep këtina. Ko, dosëm, shika popit. Po, ko, shtot ditë. Ko, mësë ngo nonën, për këtu asane mësë ngo nonën. Sosh kytja e momit, po shtot ditë, na pëshujna krejt vetë. Po, e ki obligimar, e ki mijë, e ki, mësë banë, e gorë, unë e kam vlo, nuk kam, po s'kam ku me e shumë asë. O, vë cabib, a vlo dhe më? Ja, ja, vlo, hajtë, hajtë. Ja, ja, se ku ka pasa mos afer. Ani se po shkojmë në shpinë a pak, ta në kur të kryjë shpunë. Hajde, hajde, ja, shkujna në shpinë, mami. Hajde, po të presim. Hajde, shkujna në shpinë. Po mos e thu, që se torë, bacabim, ku ka torë, bacabim. Po mos e apreshte, asë, mos e apreshte, mos e apreshte. O, hajde, bacabim, hajde. A mu e që shpa karqit? A vlodhëm e? Desh, kuj, desh. A zot në bacabim, zhegë. Këtu deti nuk kam. Ja, zot, shkojmë me të morë dishka deti Dubai. Shka tha, ajo dhe mine tha e kina dosë, në të martu vlanës, di shka? Po. Shkova me të marrë gjithka ty, sa shpreda për veti pimare, po për në tolla shkua qëtë. Po, a tu Dubaj kje? Komplete, po, të Dubaj, në të qëtë në viti. A, fa, në qëtë ekipa e mine? Ja, në kom ato, shë që kom. Po, e di. Edhe e mine sa? Po, e ko me fistan, me kombilizan, me krejt, e ko me sedefe, me krejt, ja ka zgjell. Prekozja ja ka zgjedh. Faleminderit shumë, shumë faleminderit, po pse më harxhi këto më? Jena mësu. I shkum kabilizon ajo. Mos e thuaj kështu, mos e thuaj papi, mos e thuaj kështu, mase. Unë komplete i sin rrej valla këtu. Ja, për dosma ja bacabib. Ani ani hajse ku ka ku ka. Hajde, hajde. Ja, ja, ja se po him rënë anatë e mi, ama ti shoj minës, se ka shef edhe ajo pi do. Unë nga baj. Hajde. Se po na po. Po na po. Ani dashamir çati, nuk ka ardhur për mua, ka ardhur për ty. Sa ke të cin telefon, më thon. Mëse kry pushimin, hajde se puna unë qashtu. Ani, ja, ja, ani 5 dakika, po shkojme se po thot për mu, hajde 5 dakika. Hajde, hajde! Qëka me, a u ljo dhe ti? Tona ka. Qështë pa karceve? Mirë, jo, a jeni mirë, Roger? A jeni mirë, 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 mirë. A je buri fort? Vëbo që, vëbo. A je për gjoli? Vëllo që, vëllo që. Ullë, mos rrinë kombo, mos rrinë kombo. Shumë zetë. A i shkon zeta që?
Shumë në knonë. Shika jeme, prekozja, e mobja. Shto, po. Kjo, prekozja. Shko, bine të shka, bine... Na foka ju të shumë. Do me kisë me zëtit ligjë. A kaj kofa, do të me pi kofa, të shka, këni pi. Qka dëni, qka dëni? Mu do të zëjë herë të rëzëma, se... Ka një ujtë fëtof, shika popit, ka një ujtë fëtof. Dhe lëk, shë e ki punë. Mirë, mirë. Ajde krejtë. Mirë ka do zëti, mirë. Popene, nonene. Valoj, mirë jënë konë me një vakë, po s'jënë mu. Rahmeti po shpirti. A, pas andru jetë, anë, zotu lësh në është i shodhe. Kështë në, vlas dhe shaj kanë pote të vlas një e motra. Ska mas vlas, motër, fikal vetë jëmë. A ti më sërë shkat manin, e shkishtë kërkonish. Po, po, kërkonish. Vete. Ane, pas a biba vlodhëm është. Vete, po doj, ka? A vlodhëm është ti. A të mënej zhegi? Pojtje, pojtje, a, ka të më të dyjo. Ja, a ti o konë mirë, pas a ka pi kështë të ta? Unë e pak. Ane, ja, pi. Shtuj pak, po s'ko. Atje na ka mojt mirë, e ka pjek i modhe, zot, po hotelin nga të plazhe, nga të... Atje këni pas mirë, prejtë e nujnës. Se ka po, se kesh pak ndete me familje... Po, që shkallu të mirë. Mirë, mirë ka do zot. Mirë, pas shkallu mirë. Po, kesh me grue, me shike, me ase, mirë, mirë. Po, po, mirë. Ane, shakit e punë. Që ratë, apikon zonë, që se s'po më imo me pritë, mirë. Apo më nëmën pak, pas abib, se jam tjo një të folë veshën vesh, po se spi një këta katonën e nuk pe e di unë. I Prishtinës, Bashkim Burgi, këtë e Bashkim Burgi i Prishtinës jem, o Martin. Bashkim kushe? Burgu, Burgi i Prishtinës. A pasa që me emen Burgi se kam një... O, në, pëse dënimo, nëfko, që ashtë të thirëm nga Prishtinali. I kishë mjetë Bashkim Burgi se qysën e jetës i kishë pakarqyën Burg. Ajë, për Burgi, po. Ajë, ju për veti, për me të vetën. A. Hold, ki red lasnin, kënë zërak për kërën Burg. A. Një motër ja kishë shumë një dhonër. Po. Ky mejt i notë ja kishë vërë dhonërin, tonë tapë. Ja, këto tradita do të mi hek, qëre, në Zicra që nuk e vratë kushkan, se nuk e dija të kërra ty në e herë në Zicra. As misrona, as franquzona, jena shqiptarë. Ja, po të kazaj se nështë të kësi konë në Zicra kërë herë. Kërë herë, konë në Zicra dhe fort, bële. Aje, konë në Zicra. Po, më qështë, ja. Jo, bële, temen 2027 të më lejuhet, 27-ën. 2027 të më lejuhet, me hisa e kam dalume. A, të ndalume e kia? Po, ndalume e kam. Kam vroni, që po të kazaj pse. O, shkova, vlo, unë qëtë i kam fobi, qëtë. Po. Dhe një plako që aty plaka, e kësh posë, wow, me mujtë plesht e Zvistrës një gjosi lëllë. Iq, me ata që. Iq, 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 iq. Kush bre? Shka ke puna qene? E qene me të mlipia, e ti më shoj shkelem qene, bam. E të mlej me e vashke, kam polici. Plaka? Po. Ti dhe është polici mua? Do është mi thoni shtut mi lajt, aty. Kush tut mi lajt, po, po, tut mi lajt. Tu të lajt. Ja, ti kërku falja, ti mi thonë më falj, se ta kam rëshenin, se qështu. Ja, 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 s'ko tu të lajt ish, ta në zonin atë, pap. Thikë që të qeqe, pap. Na, e ki bytë plokën? Po, bravoranën e ki bytë? Po, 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 i hau nga një 14 burgë, gjysën më thonë një, se e buna se kështë budollë pak, ja, se s'ka sobane, kështë që. Po, po, dhe, ta një më këthyn këto, po dhe në 2027, pe 2027 është kom drejtë më rrë atje. A, atje, a, po, të te kësë me pizutë. A, ki viza, se jashtë është? E po i na vizat, nëse kje problem, nëse kje na po s'kur problem të vizat. Po, një barzohet. A, se di. A, ke marrë me punu në esen për ty në esen? Ja, ja. S'kës të kalë gjëllë në dishka, po për vjen kërë. Ha? Yes, ha. Kjo edhe mi gjën e vete kish pas vëro. Ma marrë për vizat zotit. A? Bipse, ja ka rejë nonë. Se me kish pas dëru. Tam, plëm, lullë, bodhe, tap. Bile, bile vete kish pas vëro. Si kish pas leon as pas, ka qire as kuqin. A i shkam kalzove, po më dhejmër pasa hek shumë kjo gjallë pasa. Da e në vëgën kolice kish. Ane, pra, se s'po jo pëngoj, une po shkot. Jo, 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 s'ki qame. Pse? Pse kish pas sonë në të tjirë, hajde me mlejo sonë. Haj, me detaj. Me mlejo... Me mlejo fije. Këma... Këma ati nëti... Ndygoj, ton, ton ati, sa ta ati t'kur më quaj mo. Ane, se s'pëjë pëngoj, vashtë të një. Ja, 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 s'ki qa me shuti se në ty, ti, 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 une, o Martin. Harku? Si bep një amot ti. Po, ti se bep ti, po. Harku? Une ju morë prekozën, njëva që e ki pa martu. Ha? Njëva që e ki pa martu prekozën. Shikën teme. Hajde, shikën, hajde. Hade shika popet. Çfarë? Hade shika popet. Një që na pronë e urë. Esh, veç pe marr në karik këtu në. Na, ajo kur zon. Shka ti. Pe marr në karik. Shka ke puna prekozën? Prekozën u Martin. E kam njët me marr sonte gjithçysh. Me ma bë parhajër.
Vici për hajnë më bu, s'ko, as nat, as dit. O s'di ashtë më ka përzi me drita, me nauta, me terri, me se as di une. E djallë, ko ke djallë i mirë, e ko ke edhe i shpis mirë, se s'pasa kërkan ashtu kështu? Po, po. Po, ko ke edhe i shpis mirë? Po, po, po. A? A, ma shet një? A, të rrit njëra bërë sheti. E... Edhe mua të rrit njëra, falë njërë shumë. Bërë në shpinja. Pap. E një. Por ta? E një është njëre? A pe një është ta? Ku ki po për këta? Eko, jenë kam me do shoqe, jenë kam për shtin, do kafe. Edhe ma bëshin ata shoqet e mi adin. Ma bëshin non stop këqyre, veç të të këqyra është e kështu. Edhe e këqyra. I thash ik një mërë kjo koka psikopat, kjo s'është mirë këqyra. A ki po në i herti shta? Non stop. O Martin, kjo e ka po. Si këtë donë, në kafe, në kafesni. Po, u të më kanë dzu, u të më kanë dzu. Po, të piju i me shisha. Shisha ka u, nga dhe? Ja, na, na. Shish me u. Ja, ja, po. E shish... Shë këtë ka ngucë në esen, të ka shojtë në esena? Jo, më ngucë, po non stop veç më ka këqyrë. A një shka që keme? Si trend. Sy qënë me po, vesh qënë me ni. I rom ka i rom, po kërkasin shpe. E cabib, mëse janë jene, po cabib, se ku ka puna pak. Ja njësë ja pet. Qëre ti bashkimburgi, ti pashfoqe në bardhë se kjo artë e Bacabib e ti ja pas e bon se burrat që shto bojnë. Qo shtu është? Kjo prekazja i ka tash gati 22 vjetë. Po? Kjo, na vim rallë në Kosovë, se s'pëngojnë fëmija ma artë i djala, po din? Po? Po na prishin, na din qefin e krejtë, për që ata s'po. Po? Po, nuk jo rrihet të në Kosovë, po adin se bep meje, hatri meje, këta fëmija kanë qef ma artë, e une nuk i pengoj fëminë. Nuk jam unë asë i bobe që konshtë mune përfërët. Qa është të dhëtë? Shikat e mija gjalli jem, dalin për dojnë, po dalin si njeri, dalin me krytë të poshtë. Qa është të shumë? A? Qa është të shumë? Ja, Bacabib, nuk ban minallë fëmitë. Si jena në kohë moderne, Bacabib. A është ashtu? Me dalë si njeri, mu këthy si njeri, është normal. E vërtetë. E nuk i kam pëngu, po, janë konë Prishtinë, një ditë ka nejë të këtë 11, 12, janë konë, po nuk më ka folë, gjo kesh qika. Diri 12, kena nejë. Jo, jo, po ranë, 3, ti ka prunë, shpër që u qëmë konë. Jo, jo, 12. Ti ki zanat gjithë ogje me ashtu dosene, që si janë realitet. Si më do në borë, më kësh pas gjithë koni. Tu dol pe ohre, ty të poshtu hi, po ne? Bacabib, mos... Edhe në tre me pas orë, shka do me thonë? Ja, na e është normal, na, normal, normal është. Ima vidalit, lajshme. Po, shle, mos... Po ta shef me dit, shka on se bepe, pa se po anin, a i nësërët të njërët e krejt. Martin, shijët. Po? Se po jenë kjeqë edhe piqike pak se... Ish pak nervoz, dhe? Ha? Ish nervoz, ko nervoz për vete? Ja, ja, për vete, nervoz për vete liti këtu. Po, vish po du me ta... Kalzuni sen që ti ma bu për hajrë. A? Për hajrë. Sa nuk po t'i kesh kë? Po, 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 për hajrë, se su me ty për fulle, me burra kom punë. Jo, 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 apo me reshti, ej. Jo, edhe ore vina. Me burra kom punë në. Jo, ogje. Une me burra kom punë. Bashkem, e... Dizin, dizin krankë. E, që është të për tëmë. Edhe ore vina, jo. Me burra kom punë. Prekoze, në grajnë. Jo, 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 kur për jetë. Jo, kur për jetë. Po, mëra vesh. Qëre mëre e ki këto tetu, për çka e ki tetu? Ti bashkim, a ka mundësi me ditë mas pari ku shjeti brëbosti më kalzove jam bashkim burgi. Ani qëmë një një veshë që mi qasija me zvejtë. Jo, jo, mi qasija, Bacabib më së gërë. Bra, mi gjabib. O, një dira. Ta hon zemë. Me ditë i ka hit jeti, po jam i Vranjevë, se të të shetë se djeti, po kja je i Kulovicë. Je, i Vranjevë se tjemë. Harë, marë, po shkallë në Kulovicë, po, hajna. Nysh? Po du me thonë, me ditë ka ne ki nana, ka ne ki baba. Ska brat, kalzej, kërkone se ki. A i pasandek, pi i zhelit, a? Kalzej. Kalzej. Pi i zhelit, a? Kalzej. Hajt, ane po, falë se nashtë ti mërzitesh, po. Pa qata, s'po du me i dy herë e historisht një. Po me kis me dzute, pis. Une me burra hulli. Bacabib, a... Kja pun, ja i hajt zhëti në rujt, as që bët laf ki pun. Ta thire policin. A ki qef të ashtu? A bu ki qef me të thirë policin? A i ganish? Jem su te veç me orë këto dhe krejt me thonë unë e veç me thonë nuk i. Mos mu vit unë e sehjeq. Jena msuna me policë. Ka dhe i kështë që i dështu me. Jo, s'komo. S'na dëgën, si me hongë një bakë lovë. O që ti dhët me ma dosht të miren. O ta duha lovë. Jo ti dësht me ma dosht të mu të miren. Qika popet, apo na le neve me full me ta. Nain, edhe na vetë.
mă schimb pe tema tine. Și ca o ca totă pe tine. Și ca pun mai nonță. Eu mă să vă pers să mă tu cinca pe mie. Ia mai ia cu noc pasat pe tine. Ce? O nieriam vă persem. Po ca mă tu cinca pe mie. Nu un acti ki spas de. Și uși pasă de pe gele, ta? Ia. Ha. Și cum te și în filme Bruce Lee. Eu, miș. Ce le să harova? Eu m-am tot flight miș. A, și cum tu fiet, și cum tu e pe unde că tu ro. Hai, me parașut. E tu dost me rog tu. Nu, na vetë kish ti xhumi me fshi strime. Sa edhe këto grot, bra. Po mos kan fal këto grot. Me pastrua për si po ja blad. Jo, jo, kë kë. Na, ti unë. E pastazon strua, ja? Ja. O? E shu kë ti plu ma lol bol. Jo, mi. Oh my god. Se harru, ha. Jo, mi spit pastit kop, mi mos mandro historin se s'kam çaf rana. E kish pas kop në krah, në una oh, lum në una vlodi po mkop në krah. Pum për kun. Qështë kumë bojtë unë kërë i konë ti i vogël. Ha, këshu, në kanë nalë, pestë në katë. Vë që kështë shumë. A, e pasë mytë në në në? Po, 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 pe pesë, e fërë një janë, bam. A, e pasë, e pasë. Gjo matë mirë, e së fshisë, dë me dhekët, dë me ditë, e së fshisë. Nuk shuhet, va. Ta në pime zisë, pasë dhekë baba? Ja, mërë, ja, mërë, babën para nonës e këmë mytë. Po, po, para nonës e këmë mytë, para nonës e këmë mytë, babën se Zagorin që e këmë doshë më shumë ti. Zagorin, ma pa... Jo, ma ka dhëro Zagorin, që e këmë doshë më shumë ti. Që sërë të më bjenë me për që zagonë. Kur mosonal të kojtë. Kuku. Haram. E, më voqë. Qite jashtë, qite jashtë. Bo, përshkojnë unë zagonë, jo më nëmë. Hate, shikaj me se pushu. Ane, vazhdojnë, jo se pushu. Ja, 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 ti me vazhdu, je pa të i këtë. Heke dorën, heke dorën, zëtë një zëjë në abortemin. E, so për në abortemin, tonin, më zëmë, shte me bërë luksës. Ne, si për te kësaj punë. Baca, bil, zara për Nein, si për te kësaj punë në. Ti keme fjetë se këtu. Ja, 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 ja. Si nga unë bukë me qajnë, saba. Si kjeco, si kjeco. Ja, ja. Pju do kësi omletni. Unë e veç pa të thëmë. Unë e si dush për shkaj pju lëve. Ja, asti, asti. Jo, edhe ti keme nej që të bashkë me neve shirin kjo. Ja, ja, ja. Martina, atë fëllë. Një, va, ja fëllë. Ata qësë? Qëte? A? Qëre? Kja ordhja këti do të thëtë dishka. Ha? Se burri burra. Ka i nga bërë. Në më rëpa pa vëzvesër. Që ka e migja unë vend bërë, sërët këmë thonim të doshë me të nërejtë që jetër. E vërtet është. Dëshë me ngu migjën. Gë, Martin. Babin do të me vetë. Ja, unë është. A, shika jeme. Po fulli. A, shika jeme. Veshtë nëse në dije, që qka ti i libë gurja. Kësoj, unë e këmë ja plëcu. O, Atfolë si... Unë armi zhapini! O, mda zhapini! Që? Ndaqë breshke! Ndaqë kati t'i gjithme! O, t'i bashkë mërë! O, njëqme! Nalë, falë mërë! Apo mlenit pak me fullë! Që e n'go botë, se ku ke gjallë ri, ku ke gjallë pak e gotë shumë... Jo, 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 jo... Shika jeme s'osh për ty? Jo, për mu është të përkon? Ja, shika jeme jeton në Zicër, shika jeme është e shkollume, ti pala ki kry shkolla në esana... Shikom kry 4 jetë shkolli këm! 4 jetë shkolli këm! Po pse e lejshë me gjallë botë? E, ferra! A dhe me lezu? Që zhjo më resh, kem lezim di. E ferra mësusën. A? Mësusën e ferra. Aj, vë të atë rizu. E ferra mësusën se... E thera mësusin se kisha pas harru me thirë nonën tem më prind, në lidhje të prind dhe... Qëre, në domë? Ndaj dhe se pëta krytë ka dal një herë burë. Bëtë nëse në donë, bëtë një malë zëmë. Nësë në zonë sa atë, po këshirë me më bëhurë, e ta thikëm, pap. Po, bravo, qartë do të mësusin do të me mytë. Ble, e pas e lëndje në klasë kapë, së do është në klasë po me mytë. Qështë të që një dhe? Po, qëre? Ti ku ke gjalli mire, ku ke trembe sa e, nuk dëvyn shika jeme. Jo, në vyn kështë dëvyn. Shika jeme jetë në që ti e paset ndalu me Zvicrën. Kësh, që zhvijën e tek vijën e mëstanin ty. Ty mësta, te, te, mëstanin. A dhe me pakon në Gjermania në e shumë. O, jesh me tik ti, te, për këtë muhabet mëstanin jesh. Martin. Jeje. Baca bim shëlegojen. Shëlegojen, shëlegojen se pasha zotën. Vish nuk kam alti, shto se alti në lullë të bollit bi. Jo, vlavin, kalaj, hajtë. Aaa, baca bim, i ka do me mshit të lashe mas. Hajtë, hajtë. Baca bim, qërë e gjalli mirë? Uaj. Ti kalzoj, dës ti kalzoj. Ha. Martin, që shë po të tanë? Uuu, shumë shumë kalzu. Kej, kom i kalzu. Ones, ones mojmë shef. Shka ki ndorë kështë botë? Këto, këto qërë. Arkonin. Arkonin. Po? Çetnikin. Çetnikin. Po, në Prishtinë ka pas dojtë në Prishtinë ai vart. Ai çetnikë. Ja pa ta mojt peng.
Po, e pa ta mojt peng, po mu vanun haverat e mi, e ue, këdër. Kader, hajt tajt se kalu, s'ka kalu argoni, s'ka kalu. Kader. Gjalli mirë. E, ve, nga ta kryte, ta shti më smalin gjithë më sëris. Shiket? Ja s'ki qa vetën e me ty be burra full. Fulli. Jo, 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 one po vi si burrat, më sëmë thuj aja mas qëmë për qik teme. Ja one kom e kon, une kom vendus. Ja one kom e kon, ja vetit bashkin burgu, s'ko me thonë. Ane, na pu... Deve, s'ko pu fulim, ti fëll, dhej saba. One i erva me kry kit pun. O, që petë. Martin. Qërë? Martin. Martin. Mos e ba me stres. Na pu fulim edhe me vlogën, edhe me shikën e bojmë den. Ane. Ta shojmë një selam, na ty, për bacin bim. O, ja. O, se... Për ndryshe, dinave ndryshe na. E po, vëlla, me venë e ki. Qështu? Mosht në kjeshti. Aaa, qështu, qështu? Unë e zdi tjetër. A, më bërë tjetër. O, Martin, do më Martin që frimë ato nëshë. Martin, në që kemë mësu, apo nërë tha, për të nërë të qika. Ah, vaca Martin. Apo shkon për qika jeme se... Jo, nuk të lovet. Ha? Jo, nuk të lovet. Hajt, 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 ti se në s'vynë, shuj. O? A, vlovi, se ku ka zërë me shojt një i nonën e vetë. Jo, shoj, shoj. Martin, unë një për të kalëzëj. O, fojlë, bërë. Që për të kalëzëj. Ani, fojlë. Në unën që thaj ku mëjtë. Ha. Ti e zja vetë. Ha. Ka orë më rëzit nonës. Ka do të marë në vërrim. Kë thaj ku më pas një hullo që më rëna dyrëve të burë. Në hullo që thaj ku më formë. Aj, voft hatëri zotë. Se kalon është në fanën e vetë. Uuuu, shkam kalëzove ti. Një bëshnjak? Ha? Bëshnjaki? He. He. Jem kom Bugari. Po. E, dhe qëshin ako me një kafe, rëshëm atëhere Balkan, sa të ishim. Po. Balkanis, me një vend. Shkin kafe Gjiliri. E, dhe shk... U kon tuk nuk kon nga... Uuuu, qëri lazi. Po. E, shkur ka thonaj, bëshnjaku qudha, nale tha se s'pëm shkën e vazdi shka... Aaaa, mu ka dukë që jam zuni, aja farë kofja për fundi. Po, të pasa prejka? Të? E ki re, bosh një okre. Re? Po. Hanë reja ishët. Ma më prejtë, e për proa. Meri herë, reja është të hongër. Aj, Manol, mu kongën e qërri lozit. E bosh një okre. Je. E kish pas një halë në Shqipnin firë kë. Nga Martin. O, bu së në ndra muha betin. O, Manol, po t'kallë zërë. Ta hongër dresh. I shku me nejtë kjo, i shku t'i shton. Aja pa kërkonë në shku, fillë vetë. Qitë ma shpim për me veti, aja jo, qitë ma jo. Për kallëzaj, kallëzaj. E kish prejo, Martin, o, në thesë zi e kish ti. Kallëzaj, kallëzaj. Në rogozhin e kish gjujtë. A i të nimoj? Po, në rogozhin e ka ase po. E ka gjujtë edhe... Po, se ka qitë shpim në mend veti. Po, në me ti kishe dyshmija, në Zvicër. Po, njën e kam lonë fmive tjetërn për veti. Me që o njën a tham? Po, që ka kur t'vi, da? Po, kur t'vi? O, në me nukë sënë teme, me qitë preka e zë. Po, më e një martum, da? Na i në martu, me që qikën të une, dhe me nusën të eme. Më së më fuj nuse. E, une me bura fulli, së fulli me gro. E, dhe, që ato, njëzë, po, një me, a, së pëzik alë zërë. A i koni martu ma herë, da? Një herë i këmë për. Një una, fëmi së këmë. A s'ki fëmi, ja? Po, një una. Ja, në është ta grotë, si ka mytë grotë. Ja, ja, e grotë së prekëm, da. He. Një una, mas 3 vjetë u doshë martu apet, jem shuja vrava burrën. E vëmë ka më zga për më martu mo. Kjerja ke bo, që ashtu të? Më zga për, thash më martu mo. Kër e lëshua, thash më zga për më martu mo. Aja mas 2 vjetë e ka menu që këm harruënë. Mas 2 vjetë e gjithë se më martu, shkaj një ovë që... Pam, pam. Gjalli bosit. Në Zvicër ka ligjet rana. A, na i bëjmë ligjet vetë. Nuk mu, a? I bëjmë ligjet vetë na. Vepse që ka pru kafën e amëll,
e kish kap kap klap nashaf e kish unq. E kish pashku mishin nash. Po a pesha do të mosil mirë ti ku ke pak i gotshëm. Jo, jo, sem gra do të mi respekto. Po grave mirë ki bash që ti të bëj apo. Që të mja urrë. Bene. Bacabib. Ç'të oh. Kanë çukry? Qëre po këm. Vetë sa ti nuk i ku e po me shka do me jetu ti apo do ne sa ti. Jo mëre. A kina i puma ne sa ti pa. Jo dhe mëre ne banka dhe mëre bank mëre ç'a po tani de. Nga. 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 Me lo me ta ik selja. Kur? Kur hiç. Dhe se hop guen tap tla. Çe bre? Ka vë jo, li. Ha? Po si ka një update, si ka me vim ja bletesh atë jo tos me ne jo kanal. O, krejt. O të zot një kër me blet. Tre. Jo një po tre. Mos skena nevoj, më mashtru mas çes. Jo një po tre. Unë po them bankun ja biçi gjestone. Po me ec me ty nuk martona. Unë me burra foli. Çështë? Fal mi xhabib. A jo, ti ke hunger borët, yes? Ja, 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 ja. Shka ka bo? Shka ki bo? Kore ti ka hongër? Shka kore? Kore, ja kam bom pësit nisë. A beshe, atë të mund që shtë të bërë? A kemi mund që shtë të bërë? Ja, po, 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 po. E kom ditë? Po, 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 ja, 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 unë me burra vulli. Shto herë që të bom për pare. Kje punë është e kryme. Martin. E ti për shqit punë jetës i të livdo burri mirë, 20 veti pasa vraton jetën pasa nejtë në burë kër rrugash, kër hajnë se po të vjedhe bonka, s'pasalon në gjopa bonka, këta shi ka të me dojnë qikën teme. Po rajone. Bravo. Pasa bib? Kjo vesh vërtetën e fulli. A? Gjep. E për pare, që bën ti për pare? Për shet që a jetë të bo për pare? Gjalli mirë, shi ka o të thonë, jo, pime e ki... Po thëm me burra fulli. Ja, ja, me burra që kur shi... Unë e kom e mytë vetën, unë e vetën kom e mytë dhe s'ke me mërë. Shpirti e mëllë, shpirti e mëllë, shpirti e mëllë. O ti, mos më bati mu ka s'ka dhe në shpiteme. Ti i merë sanet del për jashtë, kjo punë është e kryme. Bab, bab. Qërë? Mi a lidhë kry kësoj punë zë, unë e thash. Qërë? Ani na tak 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 tak. O bacabib. O bacabib. Jeste se ta. Jeste. O bacë mund drejt. O bacabib. Po ne u ne mund drejt se mund gjet. Bacabib. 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 Ani folum, ani pëtë, mundu me fol për gjithë. O bacabib bre. O Martin. O hek është. Shka me bo bre bacabib. O Martin e pje Martin dash mu të bo qika rahat. Mar mu të bo rahat qika. O drejt që në kongër me ty. O Martin e pje se ki qika bëll. Shush mar ki qika bëll i ka do ma mor e vlodin qaf mar bacabib. Se merë fuj, ka zi që se merë qaf. O Martin e pje se valla ko më të bo ljom Martin qika. A dëst këpisi. A ban me hek shta bre vlat kam une. Po që shë. A? Po kur dal piktuit. Me rezet mirë. Po me rezet po na po t'jopim për gjëvo bre njëherë tjetër bre. A ban njëherë tjetër me. Në tjetër s'ka ish. A po thush t'ash do gjithë shush ha? Që shë bre bacabib kje marë pare bre bacabib. O Allah i vetë mi dha. A ban për me t'i dhanë në t'jopim nishtë. O 200 milion s'ka shonsa. Je je. A ban bre shpirë të foli shpirë të vicër. O kuqë, o të zëtni. A qëka e unë ta se kërët? Ti që të mene, ti. Ti të mene. Ti të mene. O, më të bacen bi bre për izatë zotë. Që shfar blavi këmë, dhëtë më të blavit. Dhe me thonë kjo punë në kry, ha? Hajde për hajba kuft, ha? Gjuj të hëtë për pjetë për hajtë.